Në takimin e sotëm të Komitetit për Politike Financa të Ferizajt, ndër pikat kyqe të diskutimit, ishte propozim vendimi për imiratimin e rregullores, përcaktimin e orarit të punës së veprimtarive afariste dhe veprimtarive të tjera që operojnë në Ferizaj, lidhur me caktimin e orarit të punës të veprimtarive të ndryshme. Ekzekutivi tha se kjo rregullore është model ndërkombëtar, por anëtarët e opozitës thanë se kjo rregullore nuk është në harmoni me ligjin e punës. Qëllimi i kësaj rregullore është në bazë të kësaj rregullore përcaktohet të linje dhe marimi i punës se shumëtive pektare, afariste dhe veprimtarive tjera biznesore të cilë të tojnë e teritorin e komunës në privatë. Djela, vetëm veprimtarite industrijës përpunuse, përshkak se mendoj që duhet në mbështet veprimtarit produse, dhe të gjitha veprimtarit tjera përveç veprimtarit akomodimi dhe shërbimi ushqimore kryesisht gastronomisë, të gjitha të tjenë ditë pushimi, përveç atyre që punojnë 24 orë, janë vequë në tregjet dhe bërnatorët që dhe të mund punojnë edhe të tjera. Duhet të jetë të përgatitur në bashkë ligjeve në fuqi dhe mos ketë kundërshtime me ligjeve në fuqi. Jo vetëm statuti i komunës dhe ligjin mbi qeverisën lokale që thotë kryetari ka drejt të paraqet akte për miratimin e kuvendit. Nuk është mjaftuar në drejta. Mirë, po duhet të jetë i harmonizuam me ligjet të cilat përveç e përcaktojnë se si konstruktohet një marrëdhënie punës dhe cilat janë detyrimet e fondonjës dhe të punësuarit. Kemi ligjin e punës, kemi ligjin e ndërmarrësisë, dhe kjo është në kundërshtim me to. Ku mendon? Ne disi ligjin e punës, që rale aty që është aty? Flet kjo për në raportin mes biznesit dhe punëtorit. Flet për në orarin e punës. Nuk potencohet, kërkon që ne jemi ka asë me më punu jo më të e përse 40 orë në javë. Propozim që ne e kanë qunë, ne e për ditë shumë e marë. Unë e kom letu një të drejarë, sen vërsh të mërë. Se janë të përzime qëtë keshë, që s'murë mi daru për përshë. Sepse në rrëtëfor të duhet të nënkuptëm që në regullore për orarë punë në nënkuptëm se cili duhet të përmohat të djerarë. Dhe ne në regullore në punë të përsektojmë në pytarije dhe në bëjësi dhe në qatë duhet përnë e. Që s'ka të nënkuptëm. A i përnën sa t'jetë në rrujë dhe sa punë. Edhe sa t'jetë dritë. Plus asoj, mendoj që duhet të harmonizohet me ligjin e punës. Se cili, edhe në sektorin privash, do të përmbat orëve të punës për javë ose për mundë. Raportin mes biznesit dhe punëtorit regulohet për mes ligjit punës, do të komuna nuk mund të involvohet në atë raport, do të mes punëmasit dhe punëtorit. Kretë ideja është do të thotë me përcaktu një orar për veprimtarinë ndryshme, kam vërejtjet mija dhe unë, po më pasi që është draft besoj që kemi mi diskutua dhe në kuvend dhe në diskutim publik me siguri apo personat me interes. Faleminderit Arjan. Përndryshe, propozim vendimi i ekzekutivit të Ferizajt thotë se bazohet në nenin 50 të statutit të komunës Ferizajt dhe në nenin 58 të ligjit për vetëqeverisje lokale. Mirë po, në asnjërin nga këto dokumente nuk përmendet se komunat kanë kompetencë për kufizim të së drejtës së bizneseve për punë përmes një rregullimi komunal. Një tjetër propozim që sërish do t'ju bie në duar kuvendarëve ferizajas është vendimi për plotësimin dhe ndryshimin e rregullores për dhënje të dekoratave. Përfaqësuesi i LDK-s në komitet kishte vërejtje për mospërfshirje të çmimit finesa me këtë rregullore. Mirë po, propozimet e LDK-s nuk kanë përfshirje asnjë. Yes, është. Dhe ne në raportin e punës, që ne kemi keni paraqitë edhe vetë që vini që ndoha edhe që mi finesa për disa legjisor, gjithashtu edhe për shkrimtarën Ismail Kadare, dhe si mund votojmë pra një rregullore tjetër për ndonjë të tjera shimeve dhe dekoratave. Dhe ne nuk kemi përfaqësu me propozimet tona në këtë dokument. Për kryrë s'ko arqionë dhe të sejë që mund të ketë në herë sërë këtë njerës, por qëmimi finesa për mua nuk e di qëka në nënkuptën, gjëna simbolika, me qëka lidhët, qëka përfaqësën, dhe i njëti qëmima mund të vendësojnë edhe me një më tjetër, dhe sejë që mund. Po, sinqerisht nuk e di ku është simbolika ati qëmimi, dhe pëse duhet pa tjetër, ose dhe të zdo tjetë, në mund për mund është. Është kundër relative me të tjetë.
kjo qeveri ka tentime gjithmonë për mi përvecu procesin, për mi përvecu edhe se cilin projekt në cilin ka qenë. Edhe disa shmime të cilat këtu janë pjesë, janë ndryshume vetëm detajt në fjallë. Që do të vishë tjetë diçka e jona dhe ju mas tjetë të trashëguar nga qeverisë e kaluar. Në seancën e kuvendit komunal, e cila është caktuar të mbahet në fund të këti muaje, ekzekutivi komunal do të shpalosë raportin financiar për tremujorin e partë të këti viti.